Koncesionari i segmentit Thuman Kashar projekton që të vjel nga tarifa e kalimit të rrugës 1 miliard e 307 milion euro për 35 vjet. Në kontratën e ndryshuar mes qeverisë dhe kompanisë Gener 2, ndërtimi 20.8 kilometrave rrugë do të bëhet me paratë e firmës koncesionare, ndërsa investimi dhe fitimi i kompanisë do të dalë nga vendosja e një traume pagesë për automjetet që do të kalojnë. Tarifa e kalimit për makinat e thjeshta me 4 vende do të jetë 2.5 euro duke përfshirë TVSH-n. Kjo do t'jetë një nga tarifat më të larta në Europë, ku shoferët do të paguajnë 12 cent për kilometër, ndërsa mesatarja europiane për autostrada 7 cent për kilometër. Autostrada me 4 korsi do të nisë 150 metra në brëndësi të rrugës ekzistuese, që lidh Milotin me Thumanën, dhe më pas do të vazhdojë drejt deri në Fushkruj. Nga ku me një kthesë të dyfisht, do t'i afrohet aeroportit të Rinasit, dhe një gjurm tjetër e saj do të lidhet me autostradën Tiran-Durrës në pjesën e Kasharit. Kompania zotohet që përmes një kredie bankare të financoj vetë ndërtimin e rrugës, e cila do të kushtoj 245 milion euro dhe të mirëmbaj për 35 vjet segmentin. Buxheti i shtetit merr përsi për që të garantoj fluksin automjeteve që do të kalojnë për 8 vitet e para të operimit, por nuk do të paguaj më shumë se 22.8 milion euro për të gjithë të periudhë. Ndërtimi do të nisë që këtë vit dhe planifikohet të përfundoj në 2024, vit në të cilin fillon edhe aplikimi tarifës. Sipas studimeve të qeverisë, kosto fillestare e këtij aksi ishte 169 milion euro, por në ofertën e pakërkuar që dha Gener 2, vlera u rrit në 245 milion euro. Dhe pas fitimit të tenderit, vlera që do të paguante buxheti i shtetit në fund të kontratës arriti në 370 milion euro, ku përfshi edhe interesi bankar për kredin që do të merrte koncesionari. Në janar të vitit 2019, Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku anulloi kontratën, por në korrik të vitit të shkuar, Gjykata Administrative e Apelit urdhëroi Ministrinë që të përcjellë për miratim këtë kontratë në Këshillin e Ministrave.